Në kuadër të ditës ndërkombëtare të muzeve në Parkun Arkeologjik të Apollonis, janë njësër aktivitetesh që kanë kulmuar me prezantimin e fotove dhe objekteve të veçanta në mjediset e muzeut, por edhe në veprimtaritë zhvilluara në qendrën e qytetit antik. Për Ornela Dyrmishin, drejtore në këtij parku, promovimi përmes pjesëmarrjes së komunitetit është mjaft i rëndësishëm. Çdo vit ne organizojmë aktivitete të ndryshme. Këtë vit Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit e ka shpallur edhe si ditë të hapur apo dhe natë e hapur për muzet. Pra muzet do të jenë hapur deri në orën 10 të darkës për të gjithë vizitorët, por dhe me shumë aktivitete. Dhe pikërisht Parku Arkeologjik i Apollonisë dhe Muzeu Arkeologjik i Apollonisë kanë organizuar një sër aktivitetesh për këtë ditë, duke filluar që në fillim të javës me aktivitete të shumta didaktike me nxënësit e shkollave. Ndërkohë dy misione arkeologjike, ai shqiptaro-francez dhe ai shqiptaro-gjerman, së shpejti i rifillojnë punën për zbulimin e monumenteve dhe sekreteve që fshehen në toka e këtij siti të rëndësishëm arkeologjik. Dy misione, të cilat i kanë sjell Apollonisë gërmime të vazhdueshme gjatë të gjithë këtyre viteve dhe sigurisht gërmimet zhvillohen gjatë sezonit të verës. Pra, fillojnë me muajin korrik gusht, shtator, të cilat zhvillohen në këto ekspedita kërkimore. Muzeu i Apollonisë është një nga më të vjetrit e hapur në vend që prej viteve 50 dhe ka një ekspozit mjaft interesante dhe të pasur. Për arkeologun Bashkim Vrekaj, kjo është një pasuri mjaft e vyer e arkeologjisë dhe historisë shqiptare. Jo të gjitha parqet arkeologjike kanë muze, sepse varet nga mundësit, po Apollonia, ashtu si Butrinti, domethënë është nga parqet arkeologjike që kanë edhe muze, dhe kjo është një avantaj shumë i rëndësishëm, sepse vizitorin, duke mbaruar vizitën në park dhe duke vazhduar në muze, parimisht kështu bëhet, si rregull, mbaret vizita në teren, pastaj shkohet në muze, është në gjendje të krijojë një ide më të plot për mënyrën e jetesës, për kulturën, për artin e një qendre të caktuar në rastin ton Apollonisë. Qyteti antik i Apollonisë është një nga sitet më të rëndësishme të turizmit në vend. Dhe gjatë këtij viti parashikohet një fluks në rritje i vizitorëve, i cili ka nisur që në nisje të sezonit turistik.